Përmbytjet e tokave buqësore, rrëshqitjet e dherave dhe dëmet e tjera gjatë rreshjeve të shiut të këtij dimri në Lezhë nxorën në pa një problem serioz, përmbytjet nga përrend malor ishin këta të fundit shkaktarët e situatave problematike që nuk kursyen as varrezat e fshatit Markatomaj. Ky fenomen, sipas ekspertit Artan Palushi, lidhet me një problematik të vjetër, atë të shpëllëzimit të sipërfaqeve pyjore. Mund teksojmë që një problematik shumë e theksuar, evidente tashme, është problemi i erozionit, që vjen si rezultat i shpillëzimeve të theksuara, jo vetëm në Lezhë, por fatkesish në të gjithë Shqipërinë. Pra, ka ndodhur fenomeni i tej shfrytëzimit, por edhe i prerjeve të paligjshme, që kanë çuar në shpillëzimin e shumë sipërfaqeve pyjore, në të cilat kthehet në problem të vazhdueshëm erozioni, duke qenë se aty mungon mbulesa pyjore e drurve pyjore. Duke qenë se aty s'ka drur pyjor fare, e gjithë zona kthehet në problem pasi vijojnë rreshqitjet, vijojnë vërshimi i ujrave duke marrë dhe transportuar materiale inerte në të cilat pastaj kthehen në problem përmbytje. Pastrimi nga inertet e pritave malore, ndërtimi të rejave apo dhe disiplinimi i shtretërve të përreneve është një emergjencë që sipas Palushit është zgjidhje momentale. Në gjendjen e reale që ndodhim sot është një nevojë shumë e madhe e konsiderueshme që të ndërtohen prita malore shoqëruar me pyllëzime, të cilat do të realizojnë patjetër frenimin e erozionit dhe eliminimin e përmbytjeve. Eksperti Palushi mendon se bashkitë nuk kanë kapacitete financiare për të zgjidhur një problem të trashëguar 30 vjeçar. Ndërhyrja duhet bërë përmes projekteve të mëdha me fonde nga qeveria. Kërkohen mbështetje, kuptohet, nga qeveria qendrore, nga donatorët e ndryshëm, sepse bëhet fjalë për investime të vlerave të konsiderueshme. Absolutisht do jetë çdo vit më tepër një problematikë shumë e rëndë të çështja e përmbytjeve. Nëse nuk do pyllëzohen malet, përrend malor janë shëtesim për banorët në disa zona të Lezhës, ndaj zgjidhja nga autoritetet nuk duhet të vonojë.